Mirëmëngjes, mirëmëngjes gjithë ju miqtë e ekranit të Channel One dhe Info Morning që jeni zgjuar në këtë moment edhe jeni fokusuar pranë Info Morning për qëndruar në shoqërinë e njëri tjetrit për rreth 50 minuta ku në thelb është informacioni, por edhe rubrikat që vijnë çdo mëngjes në Info Morning. Mirë, edhe sot unë ju uroj si çdo ditë tjetër, një ditë mbar, meqense jemi në orët e para të ditës apo ka nisur, e sigurisht që sot është një ditë ndryshe nga të tjerat, është një ditë e veçantë, një ditë e shënuar në kalendar pasi sot është festa e mësuesve. Ndaj, në emër të Info Morning, por jo vetëm të ekranit të Channel One, ju urojmë për festën e mësuesit, gjithë mësuesit kudo që ndodhe në gjithë territorin e Shqipërisë, për këtë mision fisnik që kanë dhe shpresojmë që t'jenë gjithmonë të palodhur në punën e tyre. Zakonisht në festën e 7 marsit, në ditën e mësuesit, na kujtohen të gjithve, sa do vitet kënë kaluar, na kujtohen gjithmonë mësuesit që na kanë dhënë mësim në klasën e parë, ndaj ato janë më të paharueshmi dhe me gjithë të gjithë mësuesit kanë pjesë nga misioni tyre në gjdo brez, me gjithë të mësuesi klasës parë duket se është më i paharueshmi. Edhe njëherë duke i uruar që sot kalojnë të gjithë mësuesit sa më bukur, me sa më shumë lule në përduar, sepse besoj se edhe shkollat sot do të kenë një ditë ndryshe dhe nuk do të kenë një agendë mësimore të ngjeshur apo të rregullt si ditët e tjera, por do t'i dedikohen edhe më shumë kësaj dite. Ndaj edhe njëherë gëzuar festën, gjithë ju mësues të dashur dhe misioni juaj qoftë gjithmonë i suksesshëm. Mirë, pa unë bërkohë, do të shkojmë me njerë tek parashikimi motit për të parë se si do të ndikoj motit dhe sa do të ndimoj në fakt mësuesit të festojnë ashtu si që duhet me një djel prezent, dita do të ishte akoma edhe më e bukur. Me temperatura sa më të larta, dita do të ishte edhe më e mirë. Ndaj shkojmë, bashkë dhe shojmë parashikimin e motit. Mirë, menjëherë pas parashikimit të motit, do të shohim bashkë se si janë çmimet e tregut për këtë mëngjes të sotëm, ku data shënon 7 mars, sa i takon edhe këmbimit valutave të ndryshme. Shohim bashkë kursin e këmbimit valutor. Kthehemi më pas në studio.
vla ju ka njoftuar që në këtë moment do të zhvendosemi pikërisht në hapësirën dedikuar edhe shtypit të ditës, do të lexojmë bashkë titujt kryesor të gazetave të përditshme në vend, si zakonisht nisim me gazeton Shekulli. Amnistia shtohen përfituesi, deputetët e Partisë Socialiste dhe të Partisë Demokratike shtojnë kategoritë në draftin fillestar të Ministrisë së Drejtësisë. Falen të dënuarit deri në 3 vjet ata në gjykim, gratë mbi 50 vjeç dhe burrat mbi 60 vjeç. Debatet socialisti Fino abstenon, fiton propozimi i Majkos për të mos falur porositësit e Tritolit. Shohim të tjerë tituj të kësaj gazete. Rritje pagash për mësuesit, bonuse më të mirëve. Kryeministri bashkëbisedon me mësimdhënësit me rastin e 7 marsit, u premton për mirësimin e statusit ekonomik, rritja reale e të ardhurave deri në 4%. Kompensimi AKKP 25.000 hektar tokë për ish pronarët në faqen 11. Kandidatët mbledhje sekrete e komunitetit musliman tërhiqet Selim Muça në faqen 2. Opinion, standarde dhe gjithë përfshirja. Përrenjas do të festoni në Strug, 2 të vdekur në aksident dhe 17 të plagosur. Në faqen 13 në brendësi të kse gazete vjen më i zëruar ky shkrim nga kjo tragjedi e ditës së djeshme. Vizita dhe takimet fyle, vlerësimi im pozitiv për statusin, por fokusohuni tek antikorrupsionin, faqen 7. Shitën kënetën si tokë bujësore, hetohen 5 zyrtarë të shëngjinit, faqen 12. Liliana Dhimo, mësues, nxënësit e mi që u bën të famshëm. Tiran, shoferi i deur shkatron lokalin e Lorikcanës në ish blok, në faqen 23. Mirë, ishin këto edhe titujt kryesor të gazetës së Shekulli për këtë mëngjes të sotëm. Sigurisht që ne do të vijojmë me të tjerë titujt gazetash për të parë shkrimet e tyre për këtë mëngjes të sotëm dedikuar dhe sigurisht për lexuesin e tyre. Radhës do të vi e përditshmja gazeta Koha Jon. Lexojmë bashkë titujt kryesor. Apo e njeh Rusia si shtet Kosovën? Presidenti Rus Vladimir Putin referuar Krimes dekleroi se shqiptarve ju është dhënë drejta për vetëvendosje. Gazeta prestigjioze gjermane Frankfurter Allgemeine Zeitung del me titull Putini shkelmoi serbët. Komisioneri Fylle e takon kryeministrin Rama. Shqipëria është më afër statusit për në Bashkimin Evropian. Analiza ja se si merr fund kriza e Ukrainës në faqen 2. Konflikti i nuk pezullon punimet e bulevardit të ri të Tiranës në faqen 5. Reportazh Ballshi, qyteti i lënë pas krahëve. 7 marsi, Korçë, aty ku nisi udha e shkronjave. Skandali zbulohen përgjimet e Sarkozy nga këshilltari i tij në faqen 14. Brazil 2014, Mourinho marrveshje me Yahoo si analist i botërorit në faqen 22. Opinion, aksidentet, policia nuk duhet të falë, në faqen 10. Speciale, 100 vjetori i mbretërimit të Prinz Wilhelm Vidit, në faqen 18 dhe 19 në brendësit gazetës Koha Jon. Ne këtu përfundojmë me titujt kryesor të gazetës Koha Jon, por e radhës do të vi një tjetër e përditshme, ndalemi tek zëri i popullit dhe shohim bashkë titujt kryesor të saj për këtë mëngjes të sotëm. Statusi i kandidat, fyle, jeni në rrugën e duhur. Rama, qeveria e vendosur deri në fund për reformat, komisioneri për zgjerim, konfrontimi nuk e ndihmon integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qeveria dhe opozita të punojnë së bashku për reformat e integrimit. Veliaj në Këshillin e përhershëm të OSBE-s, Shqipëria lider për gratë në vendimmarrje. Kryeministri me mësuesit mbajtën premtimin taksim të ndershëm për arsimtarët. Harito, prioriteti i qeverisë, fryma e sigurisë dhe progresit në fushën e medias. Meta në Top Story, majoranca respekton institucionet e pavarura. Gjiknuri, treg të sigurt për investimet në energji, rishikim lejeve koncensionare. Banesa sociale andoni 100 milion lek për blerje në treg. I nuk pezullon punimet në zonën e ndërtimit të bulevardit të ri në mbështetje të ankesave të qytetarëve. Intervista promovimi i Shqipërisë turistike në botë. Opinion, investimi i madhor hapi rëndësishëm në ndihmë të zonave të rrezikuara nga përmbytjet.
Mirë, ishin këto edhe titujt kryesor të gazetës Zëri i Popullit të shkruar në faqen kryesore, sigurisht me titujt, por në brëndësi do t'i gjeni sigurisht të shkrime dhe këto tituj edhe më të xhiruar në gazetën Zëri i Popullit për këtë ditë sotme. Ndërkohë zhvendosemi tek Tirana Observer. Hetim deputetit ndihmoi të kërkuarin të pajiset me vizë, si ndodhi ngjarja që po ndiqet nga organet e specializuara të Bashkimit Evropian. Furgonat 8+1, shoferët protestojnë me lule në duar para kryeministris. Statusi i kandidat, komisioneri i IBS, jeni në rrugën e duhur. Hyle i përgjigjet Berishës, nuk jam miku i tij, akuzat të pabazuara. Shohim mëtej opinionet, baza filozofike e projektit globalizues nga Gzim Tushi. Letërsia për fëmijë në udhkryqin e zhvillimit nga Sazangoliku. Misionar të dijes, gëzuar ditën e shenjtë të shkollës, nga Fran Gjoka. Respekti për mësuesin nga Evdal Nuri. Shohim të tjera shkrime të kësaj gazete, aksidenti ekskursioni kthehet në tragjedi, 2 vdekur dhe 15 plagosur. Premtimi Rama, asnjë mësues i vjetër nuk do të largohet nga puna. Korrupsioni, arrestohet një polic dhe kushërira avokata. Shëndet, kripa roz, kuron zorët, kocka dhe redukton plakjen në faqen 19. Speciale, 5 fakte kyçe që duhet të dini mbi krimen, në faqen 12. SBA e para, ja cilat janë ushtrit më të fuqishme në botë, në faqen 10 dhe 11 më izjeruar në brendësit gazetës Tirana Observer. Ne këtu përfundojmë me titut kryesor të kësaj gazete, për të shkuar me njerë pa umbur kohë tek një tjetër e përdiqme, do të vinë ndërko gazeta tema me titut kryesor të saj. Fyle i paknashur me debatet, ndërpret, është këtë titulli kryesor, pra ndërpret Halimin dhe Ristanin. Fyle, jam miki Shqipëris, jo i Berishës, në faqen 4 dhe 5 vjen më izjeruar ky shkrim në brendësit gazetës tema. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qeveria dhe opozita të bashkëpunojnë, në faqen 3. Rama, bonuse në pag për mësuesit me rezultate të larta, në faqen 6 dhe 7. Blokohen punimet në bulevardin e ri, në faqen 10 dhe 11. Kushtetuta nuk mund të jetë mbrojtëse antiligjit. Kalaja u trembën prej nesh. Krimea po shkëputet nga Ukraina, gjithnjë e më shumë. Në brendësi, sigurisht të gazetës tema, ky shkrim vjen edhe më izjeruar, si kurse edhe titujt kryesor të kësaj gazete. Editorial nga Merobaze, a ka Partia Demokratike dy linja politike e Karshi Shtefan Fyles? Sherin kërkojeni tek modeli në faqen 9. Antena brenda familjes, kunati ndjek me shqetësim samitin e partive populore europiane. Këto ishin edhe titujt kryesor që gazeta tema hapte edhe faqen kryesore të saj për këtë mëngjes të sotëm për lexuesit, e ndërkohë Telegraf do të vi e radhës me kryetitullin Turqit dhe Çekët fusin qeverin mes dy zjarrave. Çekët tërheqin në padin për Çezin në këmbim të dhënjes me koncesion të tre uzinave ushtarake të armëve. Turqit bëjnë të njëjtën kërkesë, duke i dhënë si kapar ministres Kodheli 3 milion euro. Konkluzionet e ekspertëve, patate nxehtë për qeverin. Në faqen 3. 7501 shi ka marrë mbi 7501 jetë njerëzish. Ligji i pronave dhe heqja e dënimit me vdekje janë dy fatkeqësitë shqiptare, flasin Hasan Halili, Agoneza, Mustafa Dednika dhe Kleanthi Logoni. Në faqen 6. Opinione dhe komente, korrupsioni dhe të drejtat e njeriut nga Frank Shkreli, masakra me sahatet nga Islam Cani, Gjeneralët shqiptar të luftës në Kosovë nga Salion Uzi në faqen 17. Shohim mëtej Fadil Kepi për 7 dhe 8 marsin. Specialisti Adem Dauti të hiqet monopoli grek i duhanit, milionat që pazargjin po i grabisin fermerve të Dumres, në faqen 14. 7 marsi, dita e mësuesit, Ariana Maci, arritje dhe shkollës Misto Mame, Pandeli Sotiri, mësuesi, patrioti dhe adetari, kontributi i normalistëve të Elbasanit në Arsim, në faqen 8 dhe 9.
Lulzim Basha, Kongresi i Partive Populore, zgjedh sot presidentin e Komisionit Europian. Faqen 3. Flet Besim Dregjoni, fylet akon të përndjekurit politik, i jeni një nga 5 prioritetet e bashkimit Europian në faqen 16. Ambasada Britanike ndryshojnë procedurat e aplikimit për vizë në Tiran, ja rregullat e reja në faqen 5. Këto ishin edhe titujt kryesor të gazetës Telegraf për këtë mëngjes të sotëm, ndërkohë sigurisht që ne kemi të tjerë titujt gazetash për të lexuar së bashku, ndaj do të shkojmë më njëherë te gazeta Standard në këto momente. Shpallen procedurat si do të blihen apartamente me çmime të ulta, enti kombëtar i banesave ka shpallur kërkesën për blerje të apartamenteve nga stoku i banesave që u kanë mbetur prej kohësh ndërtuesve pa shitur. Shoj më tej u ekzekutua më 7 mars të 24-s, dëshmia e Thanas Nanos, si ju kërkuara Mize Gjebres analiza për virgjërin. Kavaj, prostitucion në lokal, pranga tre vajzave, pronarit dhe klientit. Korupcion, 2.000 euro rrëshfet, pranga policit dhe punonjëse së postës. Aksidenti i tragjik do të festonin 8 marsi në Strug, mikrobuzi del nga rruga, 2 të vdekur dhe 17 të plagosur në faqen 5. Zgjedhjet në bashkimin Europian, Basha pjesë e fushatës në Kongresin e Partive Populore Europiane në Dublin. Zgjerohet amnistia, përfitojnë falje të gjithë të dënuarit që kanë kryer 9 nga 10 pra kohë e dënimit në faqen 5. Bashkia, kryeministri po bllokon bulevardin e ri të Tiranës në faqen 9. Shohim më tej protesta e furgonëve, nuk kemi as tritola as bomba, kërkojmë bisedime në faqen 9. Ligjvënësit e Krimes votojnë referendumin. Tryeza me fylen, me dyert të mbyllura, zbardhen debatet mes deputetëve të Partisë Demokratike dhe Ramës në faqen 2. Shohim edhe një shkrim mbi sportin, George Best, shtata legjendare e United, stadiumet që frikësojnë futbolistët, nis ky suplement më i zgjeruar të vijë në brendësitë gazetës Standard, pikërisht në faqen 13 të saj. Dhe këtu me këtë shkrim ne kemi përmbyllur edhe faqen kryesore të gazetës Standard me titull kryesor të saj. E ishin brendësi, sigurisht që janë edhe më të zgjeruara, ndërkohë do të shkojmë menjëherë tek gazeta e përditshme Shqip. Shtohen përfituesit nga amnistia, Komisioni i Ligjeve ndryshon projekt ligjin, më shumë lehtësi femrave. Lirojnë nga burgjet gratë mbi 50 vjeç dhe ata që kanë kryer 90% të dënimit. Kush përfiton ulje dënimi dhe pushim hetimesh? Shohim më tej anullim koncesioneve për hece që nuk janë ndërtuar. Plaku dhe Tritoli, një tjetër shkrim në brendësitë kësaj gazete nga Fatos Baxhaku. Ndalimi i furgonëve, ndëshkimi kolektiv i radhës. Përplaset minibuzi i pensionistëve, 2 të vdekur dhe 17 të plagosur, në faqen 11. Fyle bllokon skenarin e Partisë Demokratike për debat, në faqen 4. I nuk bllokon punimet për bulevardin e ri, në faqen 14. Rama, marrveshja me Fondin Monetar Ndërkombëtar nuk e pengon rritjen e rrogave. Rokad në zyrën që jep certifikatat e sigurisë, ikën pas 10 vjetësh shyqëri Dakavelli vjen Arben Seferi. Meta, shkarkimi i shefit të shish kompetencë e kryeministrit. Në faqen 2. Prokuroria i kthen Kodhelit dosjen Imami 2. Këneta në zonën turistike shitet për tokë bujqësore, në akuzë krye komunari i Shëngjinit Salvador Kaçaj. Nisin në lamtumirat nga kombëtarja, dallku ikën i pari në faqen 22. Shohim në këto momente edhe shkrimet ndryshe të gazetës Shqip për këtë ditë sotme, kozmetik, kremi zbardhues, moda e re që dëmton shëndetin në faqen 17. Pamja 10 këshilla bukurie nga Marilyn Monroe në faqen 18. Japoni, hidrati i metanit, energjia e së ardhmes në faqen 19, edhe më i zgjeruar ky shkrim ndryshe në brendësitë gazetës Shqip. Ne këtu kemi përfunduar me titujt kryesor të kësaj gazete për të ndalur me njëherë në një tjetër përditshme dhe për të lexuar së bashku titujt kryesor të saj. Do të vi në këto momente rilindja demokratike. Shohim dy kushte të reja Ramës nga Bashkimi Europian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Brukseli dhe Washingtoni i kërkuan ndje Ramës rezultate në luftën ndaj krimit dhe korrupsionit para vendimit për statusin. Faqen 7.
Shtetet e Bashkuara të Amerikës nisin luftanie dhe 12 avion F-16 në Poloni. Kuvendi mbyllet, protestuesit arrin fitoren e parë ndaj qeverisë. Kultura e propagandës në media, nga Hamid Taka. Bllokimi i bulevardit Rama kërkon konflikt. I kërkojmë Ramës të tërheqë mercenarët e Tritolit nga bllokimi i veprave publike të Bashkisë së Tiranës, të heqë dorë nga konflikti politik dhe veprimet antiligjore kundër Bashkisë së Tiranës në veçanti, që dëmtojnë interesat e të gjithë qytetarëve, përndryshe do të përballet me pasojat dhe përgjegjësi që i takojnë vetëm atij. Aksident tragjik në Qafthan, 2 të vdekur dhe 17 të plagosur. Breshëri armësh në Elbasan, banorët e një lagje në panik. Rikthimi i papritur i sovjetikëve, një shkrim që vjen më i zgjeruar në brendësi të kësaj gazete i shkruar nga Nebil Çika, 23 vjet nga vrasja e Spartak Deliut në faqen 11. Mirë, këto ishin edhe titujt kryesor të gazetës Rilindja Demokratike. Kemi përfunduar sigurisht me këtë të përditshme për të ndalur në një tjetër gazetë në këto momente do të vi e radhës e përditshmja MAPO. Kompromisi i papritur, amnisti për të gjithë, fal një vit burg për burrat dhe 1.5 për gratë. Deputetët e të dy krave kanë dyfishuar numrin e të dënuarve që përfitojnë nga amnistia që po diskutohet në kuvend, lirohen burgosurit që u kanë mbetur edhe 3 vjet dhe të gjithë të dënuarit, qoftë edhe për veprat më të rënda penale, me kusht të ketë kryer 90% të dënimit. Amnistohen politikanët që kanë procese gjyqësore dhe vendime të shkallës së parë për shpifje. Shohim më tej. Meta reforma do të bëhen me apo pa opozitën, por pa nxitim. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta komenton përplasjet mes majorancës dhe opozitës, analizon punën e qeverisë dhe reformat që kërkojnë kompromis. I nuk bllokon bulevardin e ri, bashkia, hakmarrje e Edi Ramës. Fyle në Tiranë, kompromis dhe gjithë përfshirje për sfidat e integrimit. Koment 4 pika për t'i dhënë fund krizës në Ukrainë. Hetimi, rrëshfeti 2.000 euro, SHKB areston policinë në Tiranë, në faqen 7. Një faqe e panjohur e doktor Petrelës, në faqen 13 vjen ky shkrim më i zgjeruar. Afër dhe largë, në faqen 2, thellohet kriza Krimea shpall bashkimin me Rusinë. Këto ishin edhe titujt kryesor të gazetës MAPO për këtë mëngjes të sotëm. Sigurisht që në këto momente ne do të vijojmë me një tjetër të përditshme, do të vi ndërkohë gazeta Dita që e hap me kryetitullin e saj Fatmiri, dokumenti që implikon Fatmir Mediun me koncesionin e Langaricës. Çfarë zbulojnë disa shkresa autentike të kompanisë shqiptare austriake që po ndërton hidrocentralin e Langaricës? Pse kompania ndërpreu punimet kur zona u shpall parë kombëtar në vitin 2008, si e nisi ish ministri Mediu nga e para procedurën për ndërtimin e hidrocentralit 2 vite më vonë, edhe pse në shkeljet e ligjit cilat janë zyrtarët që ushtruan presion në ministri dhe në qarkun e gjirokastrës në vitin 2011, cilat janë lidhjet dhe ndikimi që ushtroi biznesmenit Rebicka, dhe pse në dokumentet e kompanisë së tij pranohet fakti se ujrat e mbrojtura me ligj do të thahen. Në faqen 2 dhe 3. Detajet e hetimit për çfarë akuzohet Salvador Kaçaj në faqen 7. Në tekstin shkollor, viti i mësenjtore së Korçës, gabim në faqen 12 dhe 13. Inva Mula, unë me durim slav, më kesh interpretuan në faqen 18, vjen kështë shkrim më i zgjeruar. Intervist Bedri Bloshmi, hapat e dëmshpërblimit si do të shpërndahet fondi për të ish përndjekurit. Rofimi, kur hyra në selin e ishte përndjekurve, më duk më keq se burgu, për Hysen në Shoshorin nuk kishim as 100.000 lek. Lista e kompanive të cilave shteti u ka borgj parat e rrugve. 67 milion dolar, si do meren parat borgj pas verifikimit në teren, sa kanë përfunduar në 2013-ën, faqen 4. Kemi përmbyllur kështu edhe titujt kryesor të gazetës së përditshme Dita. Në këtë momente, si zakonisht në mbyllje të shtypit, ne i dedikohemi edhe gazetës së fundit të përditshme sportive Gol, me titullin Sampaio, me Teutën sfirmos për barazim marrin 3 pikë. Kështu e ka nisur këtë faqe
Gazeta e përditshme sportive Gol. Partizani kërkon të harrojë sa më shpejt zhgënjimin e barazimit të fundit kundër Skënderbeut, duke kërkuar 3 pikët dhe vendin e dytë në fundin e pjesës së dytë të Superligës. Trajneri Marco Sampaio nuk shkon për një barazim në Durrës kundër Teutës dhe në këtë pikë është i prerë. Teuta është një nga ekipet më të forta të kampionatit, por ne kemi menduar për çdo detaj. Shpresoj që nga Durrësit kthehemi me 3 pikë. Nëse do të nënshkruaja për një barazim, kur nuk firmos asnjëherë për barazimin. Në faqen 2 vjen ky shkrim më i zgjeruar. Granit Xhaka del kundër kombëtares së Përbashkët, një komb, por jemi dy shtete. Lamtumira, duke falenderon dallkun, vlerësoi kontributin e tij. Ndimësi i Debjazdit, Tramezani, nuk na intereson asnjë lojtar që luan me Kosovën. Operacioni Manchester City është gati të blejë Leo Messin për 200 milion euro. Akuzohet Sana, Vokri, deklarata e tij pa lidhje, kapiteni Kuqezi shkakton debate në Kosovë, nuk më shqetësojnë. Në faqen 2 vjen më i zgjeruar ky shkrim. Në brendësit gazetës përditshme sportive Gol, një herë është ne këtu përfundojmë dhe përmbyllim shtypin e ditës, jo vetëm pra përfundojmë titut kryesor të gazetës së përditshme sportive Gol, por edhe shtypin e ditës dhe minutazhin dedikuar kësaj hapësire për këtë mëngjes të sotëm në Info Morning. Nëpërmjet leximit të titujve kryesor të gazetave të përditshme së bashku në këto minuta kemi kuptuar dhe kemi mësuar më shumë mbi aktualitetin, por edhe më gjerë, ndoshta për gjithë ju që keni humbur ndoshta edicionet informative të ditës së dieshme, keni marrë informacion mjaftueshëm. Megjithatë, ngjarjet janë po të njëjta, detajet ndoshta bëjnë diferencën nga njëra gazetë e përditshme në tjetrën. Pas shtypit të ditës, është momenti që shkëputemi për një hapësirë fare të shkurtër publicitare dhe rikthehemi në studio me tjera zhvillime. Mirë, tani do të kalojmë më njëherë pa humbur kohë në bllokun e zhvillimeve të orëve që lan pas për gjithë ju që ndoshta nuk jeni informuar sa duhet. Do ta nisim me vizitën e komisionerit për zgjerim në Bashkimin Evropian Stefan Fyle. Gjatë vizitës zyrtare dje në Tiranë, sigurisht që agjenda ka qenë e ngjeshur, e nisi që në orët e para të mëngjesit me një takim kok më kok me kryeministrin Edi Rama, vijoi më pas me ministrin e jashtme, ministrin e punëve të jashtme Ditmir Bushati, në ambientet e kësaj ministrie pra u prit nga zoti Bushati. Pas këtij takimi, sigurisht që agjenda ka vijuar edhe me krer të tjerë të politikës në tryezën e dialogut të lartë për në bashkimin Europian për procesin e integrimit me detaje, ka pasur diskutimet shumëta, pjesë ka qënë e kësaj tryeze ka qënë edhe përfaqësues nga opozita, ndaj kronika në vazhdim do të na sjellë detaje të agendës, të takimeve të ditës së djeshme të zotit Fyle, ku edhe njerë u ndal në 5 prioritetet, ku duhet punoj fort Shqipëria që në fund të marrë statusin e vëndit kandidat, me gjithë ato vlerësoj si pozitive rrugën e deri më tanishme. Detajet na sjellë kronika në vazhdim, ndihim bashkë. Pas takimit të nivelit të lartë me klasën politike, komisioneri për zgjerim Stefan Fyle vlerësoi rrugën më të mirë atë që po ndjek qeveria shqiptare për të arritur marrjen e statusit nërqershor. Në konferencën për shtyp me kryeministrin Edi Rama, Fyle tha se gjithë përfshirja dhe bashkëpunimi janë kyçe për të fituar sfidat integruese. Duke vazhduar pra pikrisht në këtë drejtim, siç është punuar deri më tash, unë besoj se Shqipëria do të ishte në rrugën e duhur, apo kjo do të ishte mënyra më e mirë që të krijoheshin kushtet e duhura për shtetet anëtare në qershor që të vendosnin për statusin e vendit kandidat për Shqipërinë. Por ama vendimi do të merret në qershor, ky vendim do të merret nga 28 shtete anëtare, ndaj është e rëndësishme që e gjithë koha të përdoret për të ecur në këtë drejtim të mirë dhe pikrisht në sajtë të kësaj pune të mirë që është bërë. Nga ana e tij, kryeministri Rama ndërsa vlerësoi 5 prioritete si shtysa shumë të forta për të fituar sfidën e integrimit, tha se një nga sfidat që e çojnë në mosmarrjen e statusit në dhjetor ishte mosjetësimi i bashkëpunimit. Ne kemi përcaktuar në bashkëpunim ngushtë me komisionin dhe ato 5 prioritetet kryesore që për ne janë edhe 5 shtysa shumë forta në këtë fazë procesit integrimit. Në luftën për bashkimin evropian duhet një përbashkim dëshire dhe vullneti për të kapur shansin që vjen, për t'i përballur disfatat kur shfaqen dhe për të vazhduar përpara
me të gjithë vendosmërinë ku ajo duhet. I pyetur nga gazetarët për komentet e ish-kryeministrit Berisha në Facebook për mungesën e vullnetit nga ana e Eurokomisionit për marrjen e statusit, fillou përgjigjse nuk e ka ish-kryeministrin mik në Facebook. Listen, it's obvious that I'm not on the list of Facebook friend. Duket qartë që unë nuk jam një nga ato miqt e listës së Facebookut të Zotit Berisha, por ju siguroj që unë jam mik i Shqipërisë dhe mik i shqiptarëve. Në fjalën e tij, kryeministri Rama falenderoi kryetaren e Komisionit të Integrimit Malinda Bregu për qasjen konstruktive në shërbim të arritjes së objektivit të përbashkët. Komisioneri për zgjerim ka zhvilluar një takim me ministrin e jashtëm Ditmir Bushati. Pas njoftimit për shtyp të ministrisë së jashtme bëhet i ditur se gjatë këtij takimi, ministri Bushati i paraqiti komisionerit Fylle në mënyrë të përmbledhur progresin e reformave në vend, kryesisht në administratën publike, në gjyqësor, në politikën kundër korrupsionit, në luftën kundër krimit të organizuar dhe në fushën e të drejtave të njeriut. Mëtej ai foli për impenjimin e qeverisë dhe të administratës për të vijuar me të njëjtin ritëm në rrugën e reformave dhe të integrimit, duke përfshirë në këto procese edhe opozitën dhe shoqërinë civile. Pra në fund të fundit, gjithë përfshirja dhe bashkëpunimi mes palëve janë, le të themi, rruga e vetme që të na çojë vërtet në marrjen e statusit të vendit kandidat, sepse ky mesazh është i njëjtë nga të gjithë liderët, nga të gjithë krerët më të lartë, jo vetëm të vendit ton, por edhe nga jashtë kur vinë mesazhe, le të themi, që duhet të ndikojnë pozitivisht në marrjen e statusit, puna fokusohet këtu. Kyçe është gjithë përfshirja dhe bashkëpunimi. Ndaj shpresojmë që këto mesazhe vërtet të ndërgjegjësojnë politikën në vend. Megjithatë, tani do të zhvendosemi dhe do të ndalemi në një çështje mjaft përfolur ditët e fundit, ditë për ditë pothuajse në edicionet informative është kronikë e pandashme, është pikërisht problemi i ngritur nga çnulluan sa i takon edhe efekteve anësore dhe shumë të dëmshme, të rrezikshme madje për jetën që kanë edhe produktet dietike. Ndaj Autoriteti Kombëtar i Ushqimit i është përgjigjur interesit të çnulluan lidhur me efektet e produktit Shot for Slim. Sekretari i marrëdhënieve me publikun në AKU deklaron se Shot for Slim ka hyrë në Shqipëri ilegalisht dhe i paregjistruar. Për këtë arsye, ky produkt dietik nuk ka hyrë në filtrat e kontrollit përpara se të shkojë te konsumatori. Pra, rruga e ndjekur ilegalisht bën që në fund rezultati të jetë vërtet i dëmshëm, e në fund fundit kjo ndikon drejt për drejt te konsumatori i këtij produkti në fjalë. Shohim bash detajet nëpërmjet kronikës. Ndërkohë që televizioni Channel One prej ditësh ka pasqyruar shqetësimin e specialistëve të ndryshëm, të cilët vazhdojnë të apelojnë mos përdorimin e produkteve dietik, pasi sipas tyre këto produkte janë me pasoja të rënda dhe të paripërueshme në organizmin e njeriu. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit bën me dije për Channel One se produkti Shot for Slim është një produkt i cili në vendin tonë rezulton të jetë ilegal dhe se ky suplement ushqimor nuk rezulton të jetë i regjistruar pranë Autoritetit Kombëtar të Ushqimit. Sekretari i Marrëdhënieve me Publikun dhe Ndërgjegjësimit të Konsumatorit Granit Sokolaj shprehet për Channel One se Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, duke marrë shkas nga problematika e ardhur nga media në lidhur me produktin Shot for Slim, ka kërkuar me njëherë informacion të detajuar nga të gjithë inspektorët e inspektimit të ushqimit, të cilët operojnë në pikat e inspektimit kufitar, nëse ka patur import të këti produkti për periudhën janar 2013 shkurt 2014. Ju bëjmë dije se nga drejtoria përgjithshme AKU-s ju është kërkuar informacion për këtë produkt të gjitha pikave kufitare të inspektimit kufitar që janë strukturë e autoritetit kombëtar të ushqimit, në të gjithë vendin dhe nga përgjigje që kanë ardhur rezulton që nga një janar i vitit 2013 e deri në këtë moment që po flasim, ky produkt nuk ka hyrë në asnjë prej këtyre pikave. Që do thotë që është një produkt i cili futet në Shqipëri në mënyrë ilegale dhe distributohet po në mënyrë të tillë dhe në asnjë rast nuk gjendet një distributor i tij i cili mund të jetë i licencuar për tregtimin apo shitjen e tij me pakisë ose me shumicë. Sekretari i Marrëdhënieve me Publikun dhe Ndërgjegjësimit të Konsumatorit Sokolaj shprehet se duke parë se ky produkt nuk është inspektuar nga inspektorët e PIK dhe vazhdon të reklamohet në media, rezulton se ky është një produkt i cili futet në rrugë ilegale dhe është detyrë e autoriteteve kompetente ndalimi i futjes së këtij produkti në territorin e vendit. Në rastin konkret ky produkt Shot for Slim siç quhet nuk është më objekt i autoritetit kombëtar të ushqimit për sa kohë hyn në Shqipëri në territorin e Republikës së Shqipërisë në mënyrë ilegale. Tash edhe më përpara në të gjitha pikat e inspektimit kufitar ky nuk është një
produkt i deklaruar, që do të thotë që edhe nuk kalon as nga autoritetet doganore, pra në mënyra të ndryshme të cilat ne nuk i dim në Shqipëri në mënyrë në rrugë ilegale. Në të njëjtën kohë ne nuk mund të kontrollojmë, të verifikojmë as së cilësinë e tij, pra çështja analiza, sepse në Shqipëri nuk ka asnjë distributor zyrtar për këtë, asnjë person juridik apo fizik të licencuar i cili merret me tregtimin e tij. Gjendja e nervozitetit, presioni lart i gjakut, pagjumësia, hiperaktiviteti, lodhja, marrja mendsh, aritmi e zemrës, dhimbje e kokës, të vjella, tharje të gojës, goditje në tru, sulm në zemër, shikim të turpullt, ese, infeksion të traktit urinar, rënje të flokëve, mpirje të gjymtyrve, janë vetëm disa nga efektet anësore që sipas specialistëve shoqërojnë këto produkte, por ajo që është më e rrezikshme është se përdorimi i tyre mund të shkojë deri në kancer e të na kushtojë jetën. Mirë, do të flasim për një tjetër zhvillim të ditës së djeshme. Kryeministri i vendit Edi Rama ka zhvilluar një takim me përfaqësues të arsimit, konkretisht me mësues, dhe është ndalur për shqetësimet e ngritura së fundi sa i takon shpërthimeve me tritol. Sipas Ramës, arritjet e policisë së shtetit po kamuflohen nga këto shpërthime, ndërkohë që shifrat flasin sipas kryeministrit se siguria në vend po rritet. Ndërsa duke folur për arsimin, kreu i qeverisë deklaroi se do të nisë së shpejti edhe projekti pilot për të zëvendësuar librat me tabletat elektronike. Detajet na i sjell Kronika Vazhdim. Shpërthimet me tritol janë duke penguar leximin e qartë të punës së policisë shqiptare, e cila është kthyer në krye të detyrës. Ka qenë kjo deklarata e kryeministrit Edi Rama, bërë kjo jo në një analizë të situatës së rendit, por gjatë një takimi të zhvilluar me mësuesit në prag të festës së 7 marsit. Nga kryeministria, kreu i qeverisë u shprese në luftën kundër krimit të organizuar, po bëhet një punë intensive pasi kjo situatë është shpërthimi një të keqeje të akumuluar në një periudhë të gjatë për shkak të shpërbërjes së policisë. Shfaqja e përsëritur e shpërthimeve me tritol pengon leximin me qetësi të rezultateve të arritura në këtë fushë në aspekte të tjera. Është shpërthimi i një të keqeje të akumuluar në një kohë gjatë për shkak të një shpartallimi të policisë. Duke u ndalur tek problemet e arsimit, takim për të cilin kishte ftuar edhe mësues të shkollave të ndryshme, kreu i ekzekutivit shprehu gatishmërinë e qeverisë për të vijuar me reformat në shërbim të arsimit dhe përmirësimit të gjithë sistemit. Sipas kryeministrit, vitin e ardhshëm pritet të fillojë një projekt pilot për të futur tabelat elektronike dhe për të hequr librat. Kemë vendosur një bazë të sigurt për të ndërtuar mbi të arsimin e gjeneratës tjetër, për të hapur kantieret e reformave tona, për të ndërtuar të gjithë mekanizmat e domosdoshëm që të kemi atë transformim rrënjësor të munguar të arsimit që praktikisht e ka sjell në vite situatën në një gjendje absolutisht të papranueshme. Në mbyllje të bashkëbisedimit me mësuesit, Rama nuk la pashprehur edhe pakënaqësitë e tij lidhur me universitetet shtetërore dhe ato private, të cilat sipas tij janë kthyer në një fabrikë prodhimi diplomash, praktikë kjo që sipas kryeministrit duhet dhe do të marrë fund. Mirë, në këto momente do të ndalemi në një zhvillim jo pak të rëndësishëm të ditës së djeshme. Gjatë paradites në fakt u zhvillua një protestë përpara parlamentit, edhe pse nuk ishte një seancë plenare, pikërisht nga përfaqësuesit e Bashkimit të Sindikatave të Pavarura dolën në këtë protestë të paralajmëruar sigurisht dhe e radhës, nuk ishte e para prej tyre, sa i takon edhe kundërshtimet sipas tyre ose më saktë heqjes së ligjit që ka dalë në 1998 që shoferët e furgonëve në kthimin e tyre të kthehen pra pa pasagjer, dhe duke qenë se kjo gjë nuk i leverdis, ata prej ditësh, prej javësh më saktë, jo vetëm dalin në protesta, por vazhdimisht në media kërkojnë që të ulen në tryez me faktor të qeverisë për të diskutuar dhe për të gjetur ndoshta një të mesme të artë. Por ajo çfarë kërkojnë shoferët e furgonëve është paktën gjatë protestës së zhvilluar ditën e djeshme dhe nga ato se çka thonin që ta anullohet totalisht ligji i 1998 që ata kthehen në destinacionin përkatës pa pasagjer, dhe duke qenë se kjo gjë nuk i leverdis as pak, ndaj e kanë quajtur si emergjente që qeveria të ndërhyjë, megjithatë mbetet për të parë nëse do të marrë zgjidhje ky problem apo qeveria do të vazhdojë deri në fund me atë që ka pohuar në më saktë edhe ministri i transporteve edhe pak ditë më parë. Shohim detajet nëpërmjet kronikës.
Ashtu si që ishte paralajmëruar, drejtuesit e automjeteve 8 plus 1 kanë zhvilluar protest para salës e parlamentit. Ajo që është vënë re në këtë protest ka qenë mungesa e përfaqësuesve të opozitës, ndërkohë që drejtuesit e mjeteve mbanin në duar karafila të bardhë për të treguar se është një protest paqësore. Kreu i Bashkimit të Sindikatave, Gzim Kalaja, ka kërkuar nga kryeministri Edi Rama dhe nga kreu i Kuvendit Ilir Meta ndryshimin e ligjit të vitit 98 për taksit, i cili parashikon kthimin e tyre pa pasagjer. Keni votuar me 23 qershor për ditë më të mira ku kanë kaluar. Dhe jo sot të zbatohet një ligj i cili ka 16 vjet. Sot dita 35 e grevës, 2.800.000 euro humbja financiare e shoferëve të furgonave të Shqipërisë. Cili është përgjegjës për këtë situatë kaotike? Është qeveria shqiptare, është Haxhi Nasi si ministri i transportit, ministri i brendshëm, i cili zbaton urdhat pa përgjegjshëm. Bashkimi i sindikatave të parvarura ka deklaruar se është i gatshëm të ulet në tryezën e bizetimeve me qeverinë për të gjitha propozimet, ndërkohë që nga qeveria shqiptare është deklaruar se kërkohet vetëm zbatimi i ligjeve. Do të flasim në këto momente për një tjetër çështje shqetësuese dhe është madje shqetësimi përditshëm i qytetarëve, të cilët bëhen protagonistë të këtij problemi. Bëhet fjalë pra për trafikun e dendur dhe katastrofik në kryeqytet. Ndaj kamera e Channel One gjatë së djeshme ka bërë një vëzhgim të detajuar se si është kjo situatë vërtet dhe me detaje, sidomos në kryqëzimet e Tiranës. E shohim bashkë. Qindra mira drejtues automjetesh lëvizin çdo ditë në rrugët e kryeqytetit, i duhet të përballen me kaosin e trafikut, që me sa duket është kthyer në maksin më të tmerrshëm. Kamera e Channel One ka bërë një vëzhgim në përkryqëzimet kryesore të Tiranës, ku vihet re se edhe pse është mesditë, sërish trafiku është tejet i rënduar. Ajo që shikoni pas meje është një tabelë hyrje për në Tiranë, por ajo që duhet të kenë parasysh të gjithë drejtuesit e automjeteve është se së pari duhet të keni karburant mjaftueshëm në makinë. Së dyti, duhet të keni nerva të çelikta dhe së treti, duhet të keni të gjithë kohën në dispozicion, sepse trafiku i kryeqytetit është në një kakofoni të plot. Pavarësisht angazhimit të policisë rrugore në kryqëzimet problematike, sërish trafiku i kryeqytetit është kaq i pamenaxhueshëm sa në kryqëzime të ndryshme nuk shikon më një patrull të policisë rrugore, por disa të tilla. Ndodhemi në sheshin Shqiponia, rreth rrotullimi i parë për në kryeqytet. Ajo që shikojmë pas meje është se për të zhbllokuar këtë aks rrugor nga trafiku i rënduar, nevojiten një pak po 5 patrulla të policisë rrugore. Për drejtuesit e automjeteve, çdo ditë është kështu, në çdo orë të ditës, në çdo kryqëzim të Tiranës që vetëm makina të ndaluara në trafik që presin të rregullohet kakofonia e krijuar përpara tyre për të nisur. Jemi në kryqëzimin pranë pallatit me Shigjeta. Kjo që shikojmë është ajo për cilën kishin paralajmëruar të gjithë drejtuesit e automjeteve. Është një trafik tejet i rënduar. Ndodhemi në kryqëzimin e 21 dhjetorit, ku siç e shikoni, edhe këtu trafiku është futur në një ngërç total. Ndodhemi në rreth rrotullimin e Zogut të Zi. Ajo që shihet pas krave të mi është pikërisht një trafik tejet i rënduar, një ambulli totale. Por, edhe pse trafiku është kthyer në stresin e kryeqytetasve, ende nuk është gjetur zgjidhja e duhur për ta disiplinuar atë. Jemi në qendër të Tiranës, aty ku qindra e mira makina të kryeqytetit marrin rrugën për në destinacionin përfundimtar të tyre, por trafiku i kryeqytetit nuk mbaron këtu. Mirë, pas problemit dhe shqetësimit të përditshëm e të pandashëm për gjithë qytetarët të trafikut në kryeqytet, shpresojmë që të lehtësohet dita ditës, megjithatë, qytetarët janë po këtu, makinat janë të njëjta, ndaj edhe ky problem zbesoj se do të marr fund një ditë. Mirë, do të ndalemi në këtë moment në një zhvillim të rëndësishëm të arenës ndërkombëtare, do të flasim pikërisht për Ukrainën, e gjithë bota duket se është ngritur në këmbë. Në fakt pas lajmit të referendumit në Krime, vendet perëndimore i kanë drejtuar kërcënimet e tyre tashmë ndaj Moskës, ku paralajmërojnë sanksione të ashpra nëse Krimea shkëputet nga Ukraina dhe bëhet pjesë e territorit rus. Shohim detajet bashkë. Edhe kësa Krimea do të shkojnë në referendum 16 mars për të bashkuar me Rusin, ky veprim nuk është pritur as pak mirë nga perëndimi, duke filluar nga Shtetet e Bashkuara, Kanadaja, Bashkimi Evropian, Britania, Gjermania, Polonia dhe shumë vende të tjera kanë kërcënuar me sanksione dhe ndryshim të kursit ndaj Rusisë. Presidenti Barack Obama tha se një referendum që do të vendoste nëse rajoni Ukrainës i Krimes do të ndahej dhe do të bëhej pjesë e Rusisë, do të ishte shkelje së drejtës ndërkombëtare. Ndërkohë Pentagoni thosë se 6 aeroplan luftarak amerikan F-15 mbërritën në Lituani për të forcuar patrullimet ajrore mbi Baltik, ndërkohë që vazhdon ballafaqimi lidhur me inkursionin ushtarak të Rusisë në Ukrainë.
Sekretari i shtetit John Kerry tha në Romë se Rusia ka tani një rast për të zgjedhur alternativën e duhur për uljen e tensioneve lidhur me Krimen. Ai tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët e tyre vazhdojnë të mbështesin tërësinë territoriale të Ukrainës. Presidenti i Bashkimit Evropian ka thënë se Bashkimi Evropian do të pezullojë bisedimet me Rusinë për sa u përket vizave dhe se do të shqyrtojë ngritjen e aseteve dhe ndalimin në udhëtimin nëse Rusia nuk fillon negociatat me autoritetet ukrainase. Duke folur në Bruksel, Van Rompuy tha se bisedimet mes Moskës dhe Kievit për zgjidhjen e krizës në Ukrainë duhet të prodhojnë rezultate brenda një afati të caktuar kohor. Ai shtoi se udhëheqësit e Bashkimit Evropian gjatë samitit emergjent që mbajtën tentën ran dakord për një seri të sanksioneve ndaj Rusisë, edhe atë duke filluar ndërprerjen e bisedimeve për vizat. Dhe Britania e Madhe reagoi përmes ministrit të jashtëm William Hague. Ai tha se vendimi për referendum është një hap në drejtimin e gabuar për zgjidhjen e krizës, ndërsa Bashkimi Evropian njoftoi se do të ndërpres bisedimet me Moskën. Kancelarja gjermane Angela Merkel tha se ajo që po ndodh në Krimen nuk mund të kalojë pa u ndëshkuar. Merkel deklaroi se Bashkimi Evropian vendosi të pezullojë bisedimet e vizave me Rusinë dhe shtoi se nëse grupi i kontaktit i cili do të ngrihet brenda pak ditësh nuk do të lejohet të hyjë në Krime, atëherë Bashkimi Evropian do të ngrejë asetet e zyrtarëve të lartë rus. Në Poloni, vendi fqinjë Rusisë që dy ditë më parë mblodhi NATO-n, njoftohet mbërritja e 12 avionëve luftarak amerikan dhe një personel prej 300 ushtarësh. Lajmi njoftohet nga Ministria e Mbrojtjes së Polonisë, që saktëson se avionët dhe personeli amerikan ndodhen në vend për një stërvitje të përbashkët ushtarake. Më 16 mars pritet të zhvillohet referendumi në Krime. Dy pyetje do të shkruhen në fletë votime. E para, e pranoni ribashkimin e Krimes me Rusinë si subjekt i Federatës Ruse? Dhe e dyta, a e pranoni ruajtjen e statusit të Krimes si pjesë e Ukrainës? Mirë, në këto momente ne kemi përmbyllur kështu edhe minutazhin e dedikuar sa i takon edhe bloku të zhvillimeve kryesore. Në këto momente unë do t'ju lënë në shoqërinë e kalendarit historik për të parë, për të rikujtuar së bashku edhe njerëz se cilat janë ato ngjarje më të rëndësishme të shënuara në kalendarin mbarbotëror historik dhe sigurisht që edhe një urim përmbylljes në këto minuta të fundit shkon sërish për mësuesit që të kalojnë sa më bukur në këtë ditë të shënuar sot. Bashkë takohemi nesër, mirupafshim. Më 7 mars të vitit 1965, demonstruesit në mbështetjet të drejtave civile në Selma të shtetit Alabama u sulmuan nga forcat e policisë kur ata filluan të marshonin duke kërkuar të drejtën për të votuar. Rreth 500 demonstrues në udhëheqjen e Martin Luther Kingut i riu kishin në plan të marshonin 80 kilometra për të protestuar kundër një fushate të paligjshme për të mos lejuar zezakët të cilët votonin në Selma. Forcat vendore dhe shtetërore të policisë bllokuan rrugën, ata u dhanë urdhër demonstruesve që të shpërndaheshin dhe më pas i sulmuan me shkopin gome dhe gaz lociellës. Pas dy ditësh më 9 mars, policia pengoi edhe një përpjekje tjetër për të demonstruar dhe për të marshuar, mirëpo një gjykatë federale vendosi se demonstruesit kishin të drejtën kushtetuese të marshonin për në Montgomery për të paraqitur pozicionin guvernatorit të shtetit. Kështu gjykata urdhëroi policinë që të mos ndërhynte. Më 21 mars të vitit 1965, marshimi filloi sërish këtë radhë për mbrojtjen e trupave federale. Në këtë marshim morën pjesë mijëra demonstrues. Ata mbritën në kryeqytetin Montgomery pas 3 ditësh. Më 7 mars të vitit 1933, presidenti Franklin Roosevelt emëroi zonjën Frances Parkins në postin e sekretares së punës. Ajo ishte gruaja e parë në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës e cila emërohej antare kabinetit. Ajo ishte përkrahse e flakt e reformave shoqërore dhe të punës në përfshirjen dhe ndihmën federale për të papunët. Ajo mbështeti fuqishëm propozimin e presidentit për programin e sigurimeve shoqërore, Plan Q, sipas të cilit siguroheshin të ardhurat për pensionistët. Ajo bëri thirrje për masa më të ashpra kundër shfrytëzimit të fëmijëve në punë. Sekretaria ndihmoi në miratimin nga Kongresi të ligjit për sigurimet shoqërore dhe të ligjit për standardet e drejta të punës, sipas të cilit u caktua pagë minimale me orare standarde të punës prej 8 orësh në ditë për vendet e punës të cilat ishin në jurisdiksionin federal. Këto programe ishin ndër themelet e atij që presidenti Roosevelt e quante programi i ri ekonomik, dhe që kishte për qëllim të ndihmonte qytetarët amerikan të dilin nga kaosi ekonomik i periudhës së depresionit të madh.
Më 7 mars të vitit 1896, 29-vjeçari Alexander Graham Bell mori një patent për shpikjen e tij të re revolucionare, telefonin. I lindur në Skoci, Bell punoi në Londër me babain e tij në bërjen e shkrimeve të dukshme, një sistem shkrimi i cili përdorej për të shurdhit. Në vitin 1870, Bell shkoi në Boston të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ku gjeti një punë si mësues tek një shkollë shurdhësh. Më vonë ai u martua me njërin prej studenteve të tij, Mabel Hubbard. Gjatë jetës në Boston ai shfaqi interes në transmetimin e fjalëve nëpërmjet telit me ndihmën e Thomas Watson, një punonjës i dyqanit të makinave në Boston. Bell zhvilloi një prototip. Nga ky telefon i parë kujtohet mesazhi i parë i Bell për asistenten e tij, zoti Watson: "Hajde këtu, më duheni."